Godet Dashej, pse keni frikë ai që vjen nga lumi në lum do shkoj? Deputeti i opozitës Dashej njihet për fjalimet e tij të forta dhe reale për politikën në Shqipëri. Ditën e sotme, ai në kuvent ftoi deputetët të votojnë për draftin për vettingun në politikë. Në këtë sallë ka shumë njerëz që vjedhin. Në këtë sallë kam shumë pasanik se sa të varfër. Këtu tek ne mafia është ulur këmkryq. Mos keni frikë. Kush është i ndershëm nuk ka frikë fare. Këtu jeni 5 vjet e gjysëm. Tuajat i kishit gjykatat, policët. Pse nuk arrestuat ndonjë nëse do kishit zbuluar korrupsion? Edhe ato që keni zgjedhur në KLP ne e dim që janë me ju, por kjo nuk do të thotë që janë automatikisht hajdut. Ne jemi popull i vogël dhe e dim sa i vlen lëkura secilit. Po e mbyll me një thënie, asnjë nuk është aq i pasur sa të blejë të kaluarën e vet. Ai që vjen nga lumi në lum do shkoj. Kan hyrë dhe kanë dalë shumë nga këtu. Para mund të ken, por fytyrë s'kan më.